Grupi ndërkombëtar i krizave në një raport të fundit për Maqedoninë vlerëson se në këtë vend ka një prirje shqetësuese nacionaliste. Grupi i krizave thotë se marrëveshja e Ohrit është zbatuar në mas të madhe, ndërsa inkurajon drejtuesit politik në Maqedoni që të thellojnë bashkëpunimin dhe dialogun për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve. Nesër mbushen 10 vjet nga nënshkrimi i marrëveshjes së Ohrit, e cila i dha fund konfliktit armatosur midis kryengritësve shqiptar dhe forcave të armatosura qeveritare maqedonase. Kaçkupi njofton korrespondenti Sak Ramadani. Në 10 vjetorin nga nënshkrimi marrëveshjes së Ohrit, grupi ndërkombëtar i krizave vlerëson se shumë çka nga marrëveshja është zbatuar dhe se nuk ka gjasa për rikthimin e një konflikti të armatosur. Në një raport të grupit të krizave thuhet se tensionet ndërpartiake dhe ndëretnike janë shtuar në 5 vitet e fundit edhe përkundër integrimit të pakicave në jetën politike. Organizata po ashtu vren nacionalizmin Maqedonas në ngritje, dominimin e kryeministrit dhe partisë së tij, shtypje ndaj medias dhe pavarësinë gjyqësorit, ndasit në shkolla dhe decentralizimin e ngadalshëm që rrezikon minimin e shtetit shumë etnik të Maqedonisë. Grupi ndërkombëtar i krizave sugjeron që kryeministri Nikola Gurevski të bashkëpunojë ngushtë me partnerin shqiptar të koalicionit qeveritar dhe partitë opozitës për të zbatuar masat për ngritjen e shkallës së demokracisë, për pajtimin ndërtnik dhe për një zgjidhje të problemit të emrit të vendit me Greqinë. Grupi nënvizon nevojën për forcimin e besueshmërisë së partive shqiptare ndaj shtetit dhe që ato të angazhohen më tepër për politikën dhe vendimarrjet. Analistët në Shkup mbështesin raportin e grupit të krizave, ndërsa theksojnë zvaritjen e zbatimit plot të marrëveshjes së Ohrit dhe proceset integruese të Maqedonisë si sfida për demokracinë e brisht të këtij vendi. Aspekti koeziv i cili lidh popujt e këtu shumë përkundër dallimeve kulturore është janë proceset euroatlantike. Nëse atë shtyllë e rrëzojmë, unë mendoj se hyjmë në një sferë krejt tjetër që është çështje e analizave matutjeshme. Frima e marrëveshjes së Ohrit të ndihet në funksionimin e vetë shtetit, sigurisht që duhet edhe një edukim në rend të parë i klasës politike dhe sidomos i administratës publike. Kur një qytetar shqiptar t'i drejtohet sportelit në gjuhën shqipe, mos t'i mbyllet ai sportel, por ta kupton ai se ajo gjuhë me të cilën i drejtohet pala është gjuhë e dytë zyrtare në Republikën e Maqedonisë. Grupi i krizave vlerëson më tej se kryeministri Gruevski në përpjekje për të ndërtuar një identitet të fuqishëm shtetëror të mbështetur tek historia e Maqedonisë antike, ka lënë shqiptarët të ndjehen të përjashtuar. Grupi rekomandon forcimin e demokracisë dhe sundimin e ligjit, që qeveria e re dhe opozita ta nxisin dialogun në parlament, të shmangen bojkotet, të zbatohen ligjet që do të siguronin se gjyqësori është i pavarur nga ndikimet politike, të ndalohen trysnit ndaj medias, si institucioneve publike dhe shoqërisë civile. Grupi i krizave inkurajon përfaqësimin e drejtë të komuniteteve në institucionet publike dhe ndalimin e punësimit mbi bazat të përkatësisë politike. Në lidhje me çështjen e decentralizimit dhe pajtimin midis shqiptarëve dhe maqedonasve, grupi propozon që Shkupi të bëhet një kryeqytet dygjuhësor. Autoritetet qeveritare ndërkohë nuk kanë bërë komente në lidhje me raportin. Ndërkohë, në këtë kuadër, drejtuesit e misioneve të Bashkimit Evropian, NATO-s, OSBE-s dhe Shtetet e Bashkuara në Maqedoni kanë lëshuar sot një komunikat të përbashkët me rastin e 10 vjetorit të nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit, ku thuhet mes tjerash se fal marrëveshjes u shmang lufta dhe sot vendi shënon një përparim të qëndrueshëm drejt një shoqërie stabile shumë etnike, multikulturore dhe ndërfetare. Inkurajojmë drejtuesit e vendit, thuhet më tej në komunikat, që të respektojnë frymën e kësaj marrëveshje edhe t'iu rikthejnë premtimeve për tolerancë dhe transparencë, si dhe të ripërtrinë angazhimin e tyre për ndërtimin e një shteti të bashkuar dhe të sigurt për të gjithë qytetarët pa dallim etnie, gjinie, feje ose përkatësie politike. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.